Mirë, jemi në hapësirën e intervistës, do të flasim fakt për procesin elektoral të zgjedhjeve të 25 prillit, por më shumë akoma për krimin zgjedhor, i cili duket se është i pashmangshëm në këto procese. Me mua në studio sapo është bashkuar zoti Gerti Shella, drejtori i Qendrës për Çështjet e Informimit Publik, InfoChip. Sakt. Përshëndetje, kënaqësi si për herë t'ju kemi në studio. Gjithmonë kënaqësi edhe për ne. Zoti Shella, në fakt keni apeluar organi më të lartë akuzës në vend, pra që është struktura e posaçme antikorrupsion për të shqyrtuar mirë dhe drejt çështje të tilla. Si duket pra perceptimi, jo vetëm në ato që kanë dalë janë bërë publike, por edhe në raste të tilla që ndoshta nuk mund të jetë zbuluar forma të ndryshme të krimit zgjedhor. Është shqetësuese në këto zgjedhje? Ky është tani që flasim dhe ky është informacion i para pak minutave. Ne kemi tejkaluar zyrtarisht rekordin e vendosur nga pikpamja e denoncimeve dhe kallëzimeve të bëra në organet ligjzbatuese, krahasuar me zgjedhjet e fundit parlamentare. Me lejon e të sill të dhënat më të freskëta, ne në fakt dje përsëritëm një apel zyrtar ndaj prokurorive të rrethëve, që janë 21 në Republikën e Shqipërisë, dhe sigurisht edhe ndaj SPAK, i cili në datën 17 dhjetor 2020 mori juridiksion të veçantë për të hetuar dhe ai një pjesë të krimit zgjedhor, specifikisht korrupsionin aktiv dhe korrupsionin pasiv në zgjedhje, të njohur ndryshe edhe se shitblerja e votës, pra fenomeni shitblerjes votës. Aktualisht në SPAK janë paraqitur, me lejoni thjesht citoj shifrat të cilat sapo i kemi marrë, 91 materiale, prej tyre 73 kanë qenë kallëzime penale të depozituara nga subjektet që garojnë në këto zgjedhje. Konkretisht janë 50 raste të depozituara kallëzime në SPAK nga subjekti zgjedhor Partia Demokratike, janë 3 kallëzime në SPAK të depozituara nga subjekti zgjedhor Lëvizje Socialiste për Integrim, një nga Partia Socialiste dhe një nga FRD, pra Forumi Fryma e Re Demokratike, shumë e saktë. Vetë policia gjyqësore gjithashtu ka 10 raste, pra që kanë qenë denoncime, po që janë referuar për ndjekje penale në organin special, pra në SPAK të akuzës, ndërkohë që nga prokurorët e rrethëve kanë mbritur 4 raste për procedime penale në SPAK. Janë gjithashtu 4 raste të cilat kanë qenë shtetas të thjesht, që kanë marrë dhjeni mbi rrethanat e një ngjarje e cila bie në parashikimet e kreut 10 kodit penal, pra që prek procesi zgjedhor dhe formimin e vullnetit zgjedhësve, korrupsion aktiv, pasiv, etj., dhe të cilat gjithashtu janë referuar në SPAK. Institucioni Presidentit të Republikës, një dhënë kjo e cila u bë publike nga ana jonë edhe për para 3 ditësh, ka dërguar 18 kërkesa për nisje hetimesh dhe për të cilat SPAK në një pjesë të konsiderushme, do thosha, nuk i ka marrë parasysh, por gjithsesi vazhdon për të referuar ndoshta tek policia gjyqësore apo në prokurorët e rrethëve apo edhe tek policia raste për të bërë verifikimet përkatëse. E thënë me fjalë të thjeshta, që tani kemi 73 kallëzime të paraqitura në SPAK, prej të cilave vetë SPAK na ka konfirmuar se 32 i ka regjistruar si procedime penale. Pjesa tjetër? Çdo më thënë 32, pjesa tjetër janë në 7 raste është vendosur. Jo, pjesa tjetër e asaj të mbetur nga 73. Shumë specifikisht, 7 raste SPAK ka vendosur të bëjë mos fillimin e procedimit penal, janë dërguar për verifikime paraprake në policinë e shtetit 15 raste të tjera nga këto 73 që unë përmenda pak më sipër, ndërkohë që janë dërguar për kompetencë prokurorive të rrethëve gjyqësore 23 raste, të mos harojmë, këtu hap një parantezë, vetë prokurorët e rrethëve gjyqësore, teksa ne flasim, janë duke bërë vlerësimin e kompetencës lëndore dhe ato vetë po dërgojnë në SPAK. Pra është një proces i dyanshëm, prokurorit dërgojnë në SPAK, SPAKu nga ana tjetër dërgojnë në prokurorit e rrethëve. Janë në proces verifikimi nga prokurorët e posaçëm, 14 raste nga totali i 73 kallëzimeve depozituara në SPAK. Kanë datë të zotë Shella, pra 91 materiale janë hargu kohor të një muaj fushat, apo kanë përpara? Në datën 12 prill, ne dokumentuam 27 kallëzime penale të depozituara në SPAK nga subjekti zgjedhor Partia Demokratike. Po në datën 12 prill, ne depozituam dikurreth 55 kallëzime penale të depozituara në prokuroritë e rrethëve, kryesisht nga subjekti zgjedhor Partia Demokratike, që përkon në këtë rast edhe me forcën kryesore të opozitës, e cila synon që të... Jo, ka fjallën dhe tek indicia që partit politike, në rastin konkret shumica, ose për mështën të gjitha që kanë depozituar materialet në prokurori, fenomeni dhe krimi zgjedhori pretenduar, kanë dodhur në harku në kohort të këti muaj, apo edhe në përpara? Muaj zyrtarisht fushatës, pra 25 prill, 25 mars, 25 prill. Ju kini shumë të drejtë. Vlerësimi jonë fillon 20 ditë para datë zyrtare të fushatës.
40 ditë para datës fushatës, para datës zyrtare, ka disa parashikime të veçanta edhe në ndryshimet e fundit që u bën legjislacionit, që ndalon ose vendos në hulumtim të shtuar për ndikim në rezultatin e zgjedhjeve, proceset e administratës publike, përdorimin e postit publik e tjera me radhë. Duhet bërë një saktësim në raport me ku ka jurisdiksion SPAK-u për të hetuar krime zgjedhore. Kur themi krime zgjedhore, ndoshta kemi parasysh kohën zgjedhore. Koha zyrtare zgjedhore fillon në momentin kur dekretohen zgjedhjet dhe pastaj mandej në momentin kur hapet fushata zyrtare elektorale. Mbyllet në momentin që shpallet rezultati i zgjedhjeve dhe këtu mund të themi që nuk ka më kohë zgjedhore. Por në interesimet tona të herpasershme me Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, me ekspertët tan, një pjesë e cilëve kanë një uri të thelluar mbi organin e procedimit penal, pra mbi prokurorinë në një interpretim të fundit koherent, çështja e shitblerjes së votës nuk mbyllet dot brenda marxhinave të kohës zgjedhore. Pra, shitblerja e votës është një kompetencë e përhershme e organit publik të akuzës. Ajo mund të ndiqet përpara, gjatë edhe pas mbylljes së fushatës zgjedhore. Në këtë kuptim, situata paraqitet serioze në sensin që ende pa mbritur në ditën e votimit, ne kemi këtë numër relativisht të lartë vetëm në një prokurori SPAK, e cila ka aktualisht 13 prokuror. Një pesë e këtyre 13 prokurorve është qysh tani e caktuar në mënyrë të veçantë për të treguar kujdes në vlerësimet rigoroze të këtyre lloj kallëzimeve, dhe ky është një hap i mirë. Nga ana tjetër, mund konsiderohet pozitivisht, nëse interpretojmë, edhe rrethana që në një pjesë të madhe, subjektet zgjedhore kanë vendosur t'i drejtohen instrumentit ligjor në fuqi. Duhet kujtojmë këtu që subjektet zgjedhore, si në marrëveshjen politike të 5 qershorit, ashtu dhe mandej në ndryshimet kushtetuese që reflektuan në kodin zgjedhor dhe në kodin e procedurës penale, kanë marrë masa paraprakisht në mënyrë që instrumentet ligjor të jenë aty për të përdorur për të adresuar këto fenomene të jetë negative. Duhet garantuar me çdo kusht besimi publiku tek zgjedhjet dhe unë mendoj që apeli i bërë nga InfoChip ditën e djeshme ndaj organit, pra ndaj prokurorisë speciale, SPAK-ut që njihet si thua rëndom, dhe reagimi për të dalë me shifrat zyrtare sot është një hap i mirë. Ne inkurajojmë prokurorinë e përgjithshme dhe 21 prokurorë të rrethëve të informojnë publikun në raport me të gjithë atë që do të jetë stok apo volum, apo fluks i kallëzimeve penale që bien në gjurmën e kreut 10 të kodit penal, në mënyrë që qysh tani të kuptohet sa do të jetë ngarkesa dhe sa do të përdoret tek e fundit instrumentat ligjor garantues në fuqi. Pra do të ishte në shërbimet e publikut që këto çështje të mbylleshin përpara procesit të votimit dhe më shumë akoma numërimi zoti Shella, pra do të kishte më shumë vlerë që këto krime zgjedhore të zbardheshin nëse ishin të tilla përpara se qytetarët të drejtoheshin kutive të votimit. Aktualisht ne jemi duke. Sa mundur është kjo? Vështirë. Pyetja është shumë e drejtë dhe unë do të marr një minutë më shumë për të dhënë një përgjigje. Ne po punojmë aktualisht me partner shumë të rëndësishëm, me Institutin Demokratik Amerikan, për të vlerësuar jo vetëm incidencën e kallëzimeve apo denoncimeve, respektivisht në prokurori dhe në policinë e shtetit, por nga ana tjetër, në një kohë të dytë, edhe për të vlerësuar efikasitetin e hetimit nga ana e prokurorisë të atyre çështeve që do të kalojnë dhe do të regjistrohen si procedime penale. Në zgjedhjet e fundit parlamentare, dhe kjo është gjeneza dhe motivimi i punës tonë, ne vlerësuam që nga 483 persona të cilët u përfshin apo u denoncuan, kallëzuan për krime zgjedhore, në finale prokuroria regjistroi vetëm 64 procedime penale me një mesatare diku rreth 160 plus persona brenda këtyre 64 procedimeve penale. Hetimi zgjati shumë. Koha procedurale për të ezauruar një hetim nga anë e prokurorisë së zakonshme është 3 muaj, që i bie 90 ditë, me të drejtën për të shtyrë edhe me një raund afatin procedurial të hetimit. Ndërkohë, siç kemi qenë vetë dëshmitar, dosje jo vetëm të 2017-s, po dhe të 2016-s, siç ka qenë ajo e Dibrës, vetëm përpara 3 javësh kanë marrë një gjysmë konkluzioni dhe janë paraqitur në gjykatë. Për një pjesë të madhe të atyre që morën akuzë, çështja ra në dekadencë, pasi prokuroria ka një afat limit që është 3 vjet për të përmbyllur hetimet, pra o e bën o nuk e bën atë detyrë. Dhe nëse kalon ky afat, çështja vet kuptohet që bie në një lloj dekadence të pashmangshme. Kështu që apeli jon është ky. Prokurorit të komunikojnë drejt për drejt me publikun, ata përfaqësojnë akuzën publike, përfaqësojnë në një kuptim të thelluar interesin më të lartë publik për të pasur zgjedhje me integritet, të komunikojnë shifrat dhe të alokojnë numrin e duhur të prokurorëve, mundësisht edhe për t'ia afishuar me emër dhe mbiemër prokurorët që do të kenë në dorë
vlerësimin e këtyre çështjeve sensitive mbi demokracinë, në mënyrë që pikë së pari të kuptohet sa do të vënë për vlerësim brenda, si thua, hapësirës së garantuar ligjore, që nuk kupton, është legjitime nëse dikush merr dënim mbi rrethana të një ngjarje që synon zgjedhjet e lira të ndershme dhe e referon atë, qoftë kjo edhe në portalin e KGZ-s, qoftë kjo direkt në polici, qoftë kjo direkt në prokurori apo në SPAK. Instrumentet janë shumëta. Së dyti, prokurorit duke vepruar në këtë mënyrë, mendoj se ngjallin besim tek subjektet zgjedhore, të cilat janë qysh tani në një paranojë me njëra tjetrën. Po ta shikoni, unë mendoj që edhe vetë ngjarja e Elbasanit apo ngjarjet e djeshme që pasuan në Maqellar janë edhe një reflektim i një paranoje të shtuar në prag të një finale të madhe zgjedhore që do të jetë pas dy ditësh. Dhe në këtë mënyrë besoj që jepet mesazhi garantues që prokuroria është detyrë, prokuroria punon, funksionon dhe gjithçka do të bëhet publike. Pra, unë gjej rastin, gjithashtu përmes televizionit duhet të respektuar, ti ftoj subjektet zgjedhore të përdorin instrumentin ligjor i cili është garantues mjaftueshëm, kanë qenë ato që e garantuan me ndryshimet politike dhe më pas ligjore që pasuan, atë që si rregull quhet kuadri ligjor garantues i integritetit të zgjedhjeve. Prokuroria të bëjë punën e vetë, shumë korrekte nga anë e prokurorisë, e cila SPAK-u në mënyrë të veçantë ka bërë sot publike pas apelit tonë të përsëritur dje. Nëse keni interesun, mund t'i lexoj edhe shifrat që ne morëm përmes monitoruesve tan në prokurorinë e Fierit. Më lejoni vetëm një sekond sa të po, më thoni. Kjo është shumë e drejtë dhe unë jam shumë dakord me ju për çështjet e përdorimit të instrumenteve ligjore që garantojnë këtë që sapo tha zoti Shella, por kjo duhet të jetë e kombinuar dhe me kredibilitetin që duhet të ketë në rastin konkret partia në opozitë që çështjet apo dosjet që ka depozituar shpeshherë në SPAK i ka anatemuar, madje ka deklaruar që nuk kemi besim se këto çështje do të shkojnë deri në fund, duke i referuar gjithmonë dosjes së Dibrës, që është pra sinonimi kripit zgjedhor, aty me përmasa ndoshta më të mëdha dhe sot me përmasa të tjera, por shqetësuese megjithatë, pra duhet të ketë dhe një lloj besimi nga ana e subjekteve politike. Garantimin e besimit në funksionalitetin dhe efikasitetin mandej të bërjes së hetimeve, unë mendoj që duhet ta garantojnë vetë institucionet përgjegjëse. Në rastin konkret, SPAK-u, i cili ka juridiksion direkt për veprat që bien parashikime dhe nënë 328-328B, pra korrupsioni aktiv dhe korrupsioni pasiv në zgjedhje, nga ana tjetër prokuroritë e rrethëve kanë një detyrë të rëndësishme për të garantuar integritetin e zgjedhjeve, sepse nëse vlerësimet e tyre, hetimet do të jenë të shpejta dhe përpara gjykatës do të mbrinë realisht fajtorë, të cilët mund të jenë kapur, qoftë në flagrancë apo qoftë përmes hetimeve të thelluara, unë mendoj që ne kemi bërë një shërbim të jashtëzakonshëm integritetit zgjedhor. Imagjinoni për një moment çfarë do ndodhte nëse zgjedhjet përfundojnë, asgjë nuk ka marrë një drejtim nga pikpamja hetimore apo e vendimeve gjyqësore dhe palët, qofshin këto fituese apo humse në raport me pritshmëritë e tyre, të dilnin dhe të thoshin që nuk njoh rezultatin e zgjedhjeve, të presim më parë përfundimin e hetimeve. Kemi një minus gjithsesi në këtë proces, pasi në dijenin time, nëse koha procedurale për të konkluduar një hetim për prokurorinë e zakonshme është 3 muaj, pra 90 ditë, për SPAK-un kjo kohë është e dyfishuar, është 6 muaj, që do të thotë që SPAK-u ndoshta do të na jepte një lajm të gëzuar nëse arrin të përfundojë këtë çështje përpara. Po, vetëm me këtë po ka një mori çështje që duhet shqyrtoj. Përmendim pak edhe shifrat të zotit Shella, nëse kemi prokurorisë Fierit nga subjekti Partia Demokratike janë referuar dhe regjistruar 12 kallëzime penale për vepra penale që prekin zgjedhjet e lira dhe sistemin demokratik zgjedhjeve. Aktualisht për 5 kallëzime është vendosur mos fillimi i procedimit penal. Shikoni, është dikur 40% e totalit është shëzuar, pra nuk është filluar procedimi penal. Një kallëzim është në fazë verifikimi, 6 kallëzime janë regjistruar procedime penale dhe janë në fazën e hetimit paraprak. 5 kallëzime janë regjistruar me datat 24/3, 25/3 dhe 2/4. Ndërkohë, një e dhënë e cila mund të jetë me interes për audiencën tuaj, nga vlerësimet tona paraprake, pasi siç thash InfoChip po punon për të dokumentuar të gjithë incidencën e krimeve zgjedhore në bashkëpunim me NDI-n, rezulton që një numër jashtëzakonisht i madh kallëzimesh në prokurinë e rrethëve janë depozituar pikërisht në prokurinë e rrethit Lushnjë. Është një diçka që bie më një herë në sy në vlerësimin që ne i bëjmë evidencave tona. Pritet nga ana tjetër që të kemi një komunikim zyrtar dhe një verifikim apo një pohim të dhënave tona zyrtarisht nga prokuroria e Lushnjës. Nga ana tjetër, kjo është një dhënë statistikore shumë interesante, besoj, numrin më të lartë
i cili përmbledh ndonjëherë një kallëzim penal i depozituar në SPAK, është një kallëzim i depozituar në Mosgaboj diku në fillim të prillit nga sekretari i përgjithshëm Gazmend Bardhi në SPAK, lidhur me çështje që ai kishte vëzhguar dhe kishte identifikuar në qarkun e Elbasanit dhe janë 48 persona të grupuar në një kallëzim të vetëm në SPAK. Ne po punojmë për të kuptuar nëse ky kallëzim ku janë 48 persona është një nga kallëzimet e rrëzuara tani më apo është një kallëzim për cilin ka filluar procedimi penal. Është një developing story, pra historia është në zhvillim të vazhdueshëm, kështu që shpresoj të kemi mundësinë të komunikojmë të dhënat. Jemi në minutën e fundit, zoti Shella. Megjithatë, shumë i drejtë apeli që ju that pothuajse gjatë gjithë bisedës, megjithatë nuk e dinë se bini dakord me mua, ky apel duhet shkojë patjetër në radhë parë dhe kryesor për partitë politike. Partitë politike kanë marrë apel të fortë dje nga ambasadat amerikane, sot Washingtoni zyrtari ka bërë apel. Një funksionar në rrethe apo edhe në zona të tjera nuk e ka vetë iniciativën personale për të shkuar drejt krimeve të ndryshme zgjedhore dhe për tentuar blerjen e votave në forma të ndryshme, pra ka bekimin e dikujt ose disa personave. Këto derisa kthehet në një sistem shqetësues pasaj që ne është turp i botës të flasim 2021-shin për shqiptarët votash të votës. Secili nga ne mund të ketë edhe me para. Mund të ketë ose jo një preferencë politike dhe koha për ta ushtruar dhe për ta konfiguruar preferencën politike vjen pas 2 ditësh. Por secili nga ne mund të ketë një ankesë dhe ne jemi të gjithë përfaqësuar nga akuza publike në këtë çështje. Sigurisht. Pra, prokuroria ka një rol të dorës parë. Apeli ka ardhur jo më larg se dje nga ambasadori amerikane. Sot Washingtoni zyrtar ka shpërndarë gjithashtu një njoftim ku kërkohet në mënyrë rigoroze të adresohen këto çështje që prekin integritetin e zgjedhjeve. Nga ana tjetër ne po punojmë me partnerët më të rëndësishëm në Shqipëri për të dokumentuar rigorozisht dhe për të komunikuar me publikun në çmas organi publik i akuzës, pra aleati jonë më i madh në garantimin e integritetit të zgjedhjeve, do të jetë në pozitën e duhur për të adresuar dhe shqetësimet e publikut. E qartë, zoti Shella, kënaqësi, faleminderit për prezencën në studio. Me kënaqësi, dhe për mua. Ishim me zotin Gerdi Shella, ndërkaq ne përfundojmë këtu këtë hapësirë informative, mirë takofshim bashkë.